Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Alianca për Armërinë e Kosovës dënon ndërhyrjen në zgjedhjet e Maqedonisë së Veriut nga kryeministri Albin Kurti. Kryetari i Aleancës Ramusha Radinaj tha se përfshirja e lëvizjeve vendosje në zgjedhje është shërbim i agjendës ruse dhe serbe. Ish-kryeministri i vendit Ramusha Radinaj tha se veprimi i Kurtit është rrezik pasi në këtë mënyrë rrezikohet i gjithë Ballkani. Është agjendë tyre destabilizimi i Maqedonisë, ndërhyrja nga shteti në shtet i kryeministrave në fushata e legjitimon Vučićin të shkojë në Malë të Zi tek serbët e tij, deklaroi Ramusha Radinaj. Nëse ne mbesim në tavolinën e destabilizuesve, do të kemi problem, u shpreha Radinaj. Komisioni së mundjeve infektive në Maqedoninë e Veriut i ka rekomanduar ministrit të shëndetësisë shpallin e epidemisë së kollës së madhe në teritorin e qytetit të Shkupit. Antarët e komisionit rekomandojnë që të infektuarit të mos dalin jashtë dhe të mos realizojnë kontakte me njerëz të shëndetshëm me qëllim që të parandalohet përhapja e smundjes. Sipas ekspertëve, arsye kryesore për këtë situatë është mos vaksinimi, prandaj paralajmëroi që të gjithë ata që nuk e kanë pranuar vaksinën e rregullt do të thirren që të vaksinohen në pikat e vaksinimit sepse në të kundërt, si shpjegoi ai, fëmijët nuk do të në çerdhe. Kjo mas nuk do të vlej për shkollat. Për nxënësit është vetëm apel për vaksinim. Komisioni së mundjeve infektive në Maqedoninë e Veriut propozoi që puna e pikave të vaksinimit të organizohet në dy turne dhe të kryhet edhe të shtunën. Nga komisioni thonë se ka mjaft teste në dispozicion, ndërsa mjekët tam dhe specializantët duhet të marrin udhëzime për testimin e rasteve të dyshimta. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Edhe seanca e kësaj tente në kuvendin e Shqipërisë u shoqërua me tensione dhe përplasje mes deputetëve demokratë që tentonin pengimin e punës dhe përfaqësuesve të punonjësve të gardës. Pasi mbajti fjalimin e tij në foltoren e kuvendit, deputeti i rithemelimit Edi Paloka dogji në sallë rregullore në parlamentit. Ky nuk është parlament dhe ju e dini shumë mirë këtë. Vetëm pamja e këtij parlamenti flet boll për ata që duan shohin dhe për ata që duan dëgjojnë. Nëse ju gënjen mendja se kshu do ecni në rrugën tuaj thash me ca që keni marrë këtu për turpin dhe faqin e zezë tyre, e keni gabim. Thash, diktatorët një fund kam. Seanca vijoi me drejtimin e kryeparlamentares Lindita Nikolla dhe miratimin e projekt ligjeve të rendit të ditës. Republikës Shqipërisë, Republikës Kosovës, përfaqësuar nga zyra e kryeministrit dhe Komisionit Evropian për programin e bashkëpunimit ndërkufitar Shqipëri-Kosovë 2021-2027. Projekt ligj për ratifikimin e protokollit ndryshues marrëveshjes ndërmjet palëve të Konventës Bashkëpunimit Policor për Europën Jug-Lindore dhe shkëmbimin automatizuar të dhënave të ADN-s. Mozhëranca shtyu miratimin e projektit për bazat online. Ju njoftoj gjithashtu se me kërkesë nga kryetari i grupit parlamentar Parti Socialiste është kërkuar tërheqja nga diskutimi i ditës së sotme të projekt ligjit për disa shtesa dhe ndryshime në ligjin numër 115-2015 për lojrat e fatit në Republikën e Shqipërisë ndryshuar. Ju lutem votoni për ndryshimin e rendit ditës. 23 deputetë të opozitës të përjashtuar tentuan të futen në sallë por nuk lejuan. Goditet aktiviteti kriminal në Shqipëri në fushën e mashtrimit me vizat amerikane. Ministri i Brendshëm i Shqipërisë Tauland Balla përshëndet operacionin e forcave të rendit realizuar në bashkëpunim me agjenci Lis Batuese Partnere. Në kuadër të këtij operacioni në pranga kanë rënë 5 shtetas shqiptar dhe një tjetër është shpallur në kërkim për veprën penale, mashtrim, falsifikimi vulave, stampave dhe formularëve dhe ndihma për kalim të paligjshëm të kufive. Bota. Komisioni Europian të rigjit për ballë kërkesave të fermerëve. Presidentja e Komisionit Ursula von der Leyen njoftoi të rreqin e ligjit që synonte të reduktonte përdorimin e pesticideve në të gjithë Bashkimin Europian, duke shënuar humbin e parë të saj që njihet si marrëveshja e gjelbër. Rregullatore e përdorimit të qëndrueshëm u paraqit për herë të parë në qershor në vitin 2022 me qëllim për të përgjysmuar përdorimin e pesticideve deri në vitin 2030. Ajo parashikonte gjithashtu ndalimin total të këtyre produkteve në zona të ndjeshme si hapësirat e gjelbra urbane dhe promovoi përdorimin e alternativave me rrezik të ulët. Vendimi von der Leyen vjen pas një reagimi në rritje të krahut të djathtë kundër marrëveshjes së gjelbër europiane dhe protestave të përhapura të fermerëve në të gjithë Europën. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.